Hokatar dhe në përpjekje të vazhdueshme të impresionoj të tjerët para kamerave. Në fakt e kanë bërë të ndihet mirë kryetarin e qeverisë shqiptare rezultatet e samitit të vendeve të Ballkanit Perëndimor me anëtarët kryesorë të Bashkimit Evropian në Paris. Fillimisht gazetarëve të medias ndërkombëtare dhe shqiptarë u tha se ishte një takim inkurajues për vendet e këtij rajoni që nuk shohin të ardhmë tjetër veç asaj në familjen evropiane. Në vazhdim një procesi që ka çelur një epokë të re për Ballkanin dhe për vendet që janë në veçantë në rrugën e integrimit evropian. Monsieur Edi Rama. Shpresa e të gjithëve për ndryshim mbështetet tek të rinjt, përpjekja që ata ta shohin njëri tjetrin ndryshe nga paraardhësit në këto vende. Ishin kryeministrat ata që nënshkruan marrëveshjen për themelimin e zyrës rajonale të bashkëpunimit rinor në Tiranë, bazuar në përvojën 50 vjeçare të zyrës rinisë franko-gjermane, aktivitete që promovojnë pajtimin e popujve, programet për diversitetin, shkëmbimin ndërkulturor, lëvizshmërinë rajonale, pjesëmarrjen e qytetarëve dhe promovimin e vlerave demokratike janë misioni i saj. Tre projekte të reja hekurudhore do të bashkëfinancohen nga Bashkimi Evropian prej afër 100 milion eurosh, përveç financimit nga institucionet financiare ndërkombëtare dhe buxhetet kombëtare të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Njëri prej projekteve është projekti ynë i hekurudhave dhe ne jemi shumë të kënaqur që ulërsua maksimalisht serioziteti i treguar nga qeveria shqiptare në programimin e kësaj faze, por akoma më shumë jemi të kënaqur që mesazhi ynë për të mos rreshtur në procesin e integrimit dhe për të shkuar më tutje, padyshim që pati një hënë pozitive, jo në këtë rast thjesht për në imerit, por sepse qoftë kancelaria, qoftë presidenti Hollande do treguan shumë vendosur që ta çojnë përpara procesin e integrimit të vendeve tona në Bashkimin Evropian. Kreu i qeverisë tha se pala europiane në samit vlerësoi dhe propozimin e Shqipërisë për planin e veprimit për heqjen e barierave jo tarifore dhe lehtësimin maksimal të tregtisë dhe të transportit mes vendeve të rajonit ton. Më vjen mirë që u vlerësua lart propozimi i Shqipërisë dhe puna e bërë së bashku me qeveritë e tjera me mbështetjen e rrjetit të zyrës Bankës Botërore për një plan veprimi për heqjen e barierave jo tarifore dhe për lehtësimin maksimal të tregtisë dhe transportit mes vendeve tona. Është një plan që ne e kemi propozuar nisur nga eksperjenca shumë pozitive mes Shqipërisë dhe Kosovës. Është një plan i përqafuar më njëherë nga qeveria Serbisë dhe qeveritë e tjera. Dhe ne përgatitemi që ta lançojmë së bashku në muajin shtator, të bindur që do të sjellë një impakt pozitiv në rritjen e përbashkët të volumeve tregtare në rajon dhe padyshim edhe në rritjen ekonomike të vendit rajonit. Diskutimet për energjinë kanë pasur një vëmendje të posaçme gjatë punimeve të vitit të tretë të procesit të Berlinit dhe pjesëmarrësit të rënë dakord mbi një udhërrëfyes për ngritjen e një tregu rajonal të energjisë elektrike në Ballkanin Perëndimor dhe për ta lidhur këtë treg me atë të Bashkimit Evropian.